Specialistët për hetimin e trafiqeve të paligjshme dhe narkotikëve në DVP Korçë, në bashkëpunim me strukturat e SHÇB-a Korçë, policinë kufitare, në vijim të operacionit policor perimetri, kanë goditur një tjetër rast të aktivitetit kriminal në fushën e dhënjes ndihmë shtetasve të huaj për kalim të paligjshëm të kufirit kundrejt shpërblimit, si rezultatit të cilit u bë kapja dhe arrestimi në flagrancë i shtetasit EF 38 vjeç banues në Korçë. Ky shtetas është konstatuar nga shërbimet e policisë pranë vendit të quajtur Kryqëzimi i Libonikut, duke transportuar në drejtim të Tiranës me mitin tip Mercedes-Benz 6 emigrantë të paligjshëm, të cilëve kundrejt shpërblimit ju kishte premtuar kalimin drejt vendeve të BE-s. Po punohet për identifikimin dhe vendosjen përpara përgjegjësisë penale të personave të tjerë të implikuar në këtë veprimtari kriminale. Materialet i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor Korçë për veprën penale ndihma për kalim të paligjshëm të kufive, kryer në bashkëpunim.